dhe Elektrosever. Një marrëveshje e cila ishte arritur në kuadër të dialogut, por cilat janë detajet se si mund të bën qytetarët e veriut të Mitrovicës, kryesisht serb, që të paguajnë rrymën e energjisë elektrike, do të marrim një vlerësim nga Liridon Gjosa, i cili është hulumtues në organizatën INDEP. Zonjë Gjosa, faleminderit për kohën e nderuar. Zonjë ka shumë pikë pyetje, pra nuk është publike marrëveshja e arritur me Elektrosever. Në vlerësimin tuaj, pra çfarë rezultati mund të sjellë kjo ide e arritur së fundmi? Atëherë ne si INDEP jemi të kënaqur që marrëveshja është arritur, ani pse e konsiderojmë të vënuar, për shkak se siç e dim, kjo marrëveshje në shkruar mes dy kompanive, vjen si pasojë e marrëveshjeve të vitit 2013-2015 dhe udhëzuesit të vitit të kaluar për vitin 2022. Ne e vlerësojmë që sasia energjisë e cila është shpenzuar në katër komunat veriore të Republikës së Kosovës duhet të paguhet, pra jo që ata qytetarë të jenë të privilegjuar që të konsumojnë energji elektrike për të njëjtën të mos paguajnë, dhe shpresojmë që kjo marrëveshje do të jetë pika e fundit e cila do të gënë deri në implementimin e këtij procesi. Ani pse duhet të theksojmë që marrëveshja ende nuk është bërë publike dhe ende nuk e dim saksisht se çka përmban kjo marrëveshje. Mirë po, një gjë e di me siguri që Elektroserveri do të jetë si një nën kontraktor i kompanisë distribuimit KEC, dhe në bazë të drejtave që ja ka përcaktuar edhe licencimi për mes zyrës e regulatorit për energji, Elektroserveri do të mund të ushtroj të gjitha veprimtaritë e një furnizuesi të licensuar në Republikën e Kosovës. Të Zri Gjocaj, qa nuk kupton kjo? I bie që Elektroseveri do të faturoj energjinë e shpenzuar në pjesën veriore të Republikës së Kosovës, që ta dim se sërbët atje kujt do t'ja paguajnë rrymën e shpenzuar? Një gjë e tillë do të duhet të ishte një gjë normale, por për të saktësuar dhe për të qenë 100% të sakt dhe korrekt edhe me publikun, për një gjë të tillë duhet të presim e të shuhim marrëveshjen e cila pritet të publikohet sa më shpejt. Kështu edhe shpresojmë edhe nga ana e organeve qeveritare edhe nga ana e aktorëve relevant të sektorit të energjisë. Mirë, po një gjë e tillë do duhet të ishte e udhës, për shkak se nëse Elektroserveri është furnizuesi licencuar dhe në të njëjtën kohë konsiderohet një nën kontraktori KEC-it, e njëjta do duhet që të kryente edhe faturimin për sasinë e energjisë elektrike të shpenzuar dhe të konsumuar nga konsumatorët e atyre katër komunave veriore. Liron, faleminderit shumë për këtë inkuadrim të drejtë për drejtë dhe këto informacione që solla për shikuesit tanë, sigurisht pak të kufizuara, me qenë se dokumenti nuk e kemi publik, por gjithsesi kur të kemi edhe një dokument të tillë, do të mund të rianalizojmë së bashku. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Përsa në vazhdim do të flasim për prokurorinë speciale, e cila duke se ka ngritur akt akuzë për disa persona problematik.